Është përkujtuar këtë premtën e qytetin e Shkodrës 180 vjetori luftës së Çanakalas, ashtu si vitet e tjera u zhvilluan homazhe pranbusit të Hasan Riza Pashës. Në fjalën e tij ambasadori i Turqisë në Shqipëri, Tayyar Kagan, ataj falënderoi Shqipërinë për mbështetjen pas tërmetit të gjashtëkurtit të këtij viti në shtetin turk. Sot jemi mbledhur në Shkodër në një nga qytetet më të lashtë të Ballkanit, tek monumenti Hasan Riza Pashës i vjetë memorial turk në Shqipëri. Me rastin përkujtimor dëshmorëve të 18 marsit dhe 180 vjetorit e fitores së Çanakalas, dëshiroj ta filloj fjalën time duke kërkuar mëshirën e Zotit për qytetarët tanë që humbën jetën në fatkeqësinë e tërmetit datës 6 shkurt 2023. Pas fatkeqësisë së tërmetit, populli mik dhe vëllazëror i Shqipërisë dhe qeveria shqiptare na bën të ndjejmë se janë për gravenin tonë në mënyrë më të sinqertë. Dëshiroj të shpreh mirënjohje ndihmën për qeverinë shqiptare dhe vëllezërit tanë shqiptar për solidaritetin dhe mbështetjen e tyre. Jam i nderuar të festoj së bashku me ju në një qytet të veçantë si Shkodra 180 vjetorin e fitores së 18 marsit të Çanakalas, ku kombyn e përmbysi fatin e tij të keq, si dy kombe që kanë jetuar së bashku për 5 shekuj dhe kanë ndarë të njëjtin fat. Jemi sërish bashkë për të festuar këtë fitore të bekuar dhe për të përkujtuar të gjithë dëshmorët tanë në monumentin e mbrojtjes të Shkodrës Hasan Riza Pashës. Hasan Riza Pasha dhe Shkodra zënë një vend të veçantë në zemrën e kombit tonë. Hasan Riza Pasha me luftën e tij epike në Shkodër dhe shumë shkodranë me luftën e Çanakala kanë dhënë emrat e tyre në histori si heronjë. Aktivitetet për 180 vjetorin e Çanakalas dhe 102 vjetorin e himnit të Turqisë vijohen në qytetin e Shkodrës.